Në ratë parë shikoj që i gjë për të përshëndetur për sistemin e brendësisë, edhe ata janë njerëz të cilët kanë edhe pesh të fortë politike, dhe janë njerëz që kanë ndikim. Shikoj që legitimiteti i ka rënë kryetarit të bashkisë. Në moment që gjithë leadershipi me cilën ti drejton institucion, akuzohet dhe janë në masa sigurimi dhe ka fakte dhe prova, normalisht që edhe ti ke përgjegjësinë. Si në përzgjedhjen e tyre, si në mënyrën e administrimit të atij institucioni që ti drejton. Dhe shqiptoj si një kryeministri që akuzohen 5 ministra të kryetarit. Dhe ti je pesë në moment në procedim. Kjo bën që ti bie legitimiteti juridik dhe legitimiteti moral në institucione. Dhe minimalisht po mendoj që kryetari i bashkisë, në atë pa të kërkon të falje publike, votuesve vetë për përzgjedhjen e këtyre personazheve, e dyta do të jetë përdorëse. Ky është mentaliteti europian dhe perëndimor, që duhet të jetë drejtues, sidomos aty trangu, është bashkia më e madhe e vendit tonë. Ndërsa në raport pasaj me vazhdimësinë e procedimit duhet të shikojmë, sepse mund të dalin dhe fakte dhe prova që implikojnë dhe vetë kryetarin e bashkisë. Por puna e sistemit drejtësisë edhe organit drejtësisë, mendoj se është për të përshëndetur. Nga pikpamja politike, se kështu juridikisht, nga pikpamja politike, si është këtë goditje? Sepse shumë veta e interpretojnë si betejë brendshme. Shiko, unë nuk më pëlqen të flas në mënyrë konspirative. Edhe nuk e kam pasur asnjëherë në traditën time dhe mënyrën e diskurit. Normalisht brenda krahut bën krah politik lufta është shumë e ashpër. Këtë e tregovi për shembull dhe momenti kur ndodhi dhe një akt politik brenda vetë Partisë Demokratike për arsimin e zotit Berisha. Flukset për klasit brenda saj, pavarësisht ishte mbuluar. Mendoj që jemi në një situatë edhe brenda Partisë Socialiste. Lufta brenda llojit di them që është më ashpër se në kundërshtarje. Ta. Pasi këtu ambicia nuk ka standard të ti. Nuk ka standard të ti dhe kur s'ka standard të ti, kur vjen epitet dhe kur mënyra e diskurit të është merret me gjithçka atëherë. E qartë. Por mendoj që kryetari të bashkisë ka rënë legitimitet dhe moral, edhe juridik gjithashtu, nuk është thënë dorëçan. Arrestimi i pesë drejtuesve kryesorë, drejtori i përgjithshëm i punëve publike, Paulan Tusha, dhe janë 3-4 drejtorë të tjerë të departamenteve të cilët të menaxhojnë fondet më të mëdha, ka rënë legitimiteti, është goditur gjithë leadershipi aty. Liderët e leadershipit janë dy çfarë do të thuash me këtë i ka rënë legitimiteti? I ka rënë legitimiteti do të thotë që veprimtaria administrative e institucionit të bashkisë nuk ka qenë e udhëhequr nga standardet dhe normat ligjore, por ka qenë udhëhequr nga lidhjet vetë politike dhe nga interesat personale të këtyre individëve. Fakti që i lidhë implikon dhe vetë kryetarin e bashkisë, drejtuesin kryesor të saj, për zgjedhjen e këtyre personazheve. Ose është bashkëpunëtor me ta, dhe kjo është dyshimi i arsyeshëm, ose është pafaqësi menaxhimi, dhe përsëri nuk ka kontrollet e veta. Është qartë. Indrit, si e lexon, si po i lexon këto zhvillime, domethënë se cilat zhvillime? Zhvillimet e fundit, pra, në lidhje me bashkinë, kemi qenë dhe në emisionin e fundit bashkë, kemi diskutuar këtë, si po e shikon se ecurin e këtyre zhvillimeve? Tani do t'i lexojmë në planin politik apo juridik? Planin politik, juridik, jeni të ftuar, për këtë jemi të ftuar. Procedural, lutem. Jo, procedural, jo. Politikisht më intereson. Atëherë, pra, prandaj të pyeta se ligjin nuk e kemi qef. Ideja është kjo. Nëse themi që është një luftë midis Erjon Veliaj dhe Belinda Ballukut, ne po themi që prokuroria gjysma po përdoret nga Erjon Veliaj dhe gjysma nga Belinda Balluku. Pra nuk kemi prokurori faktikisht. Në qoftë se është kjo, kjo është diçka shumë e keqe për shtetin dhe për Shqipërinë. Sepse në raportet politike, forca politikanit po u matka në sa ka fuqi për t'ja mbajtur qoftë edhe padresisht oficerët në burg politikanit kundërshtar. Pra forca Erjon Veliajt në këtë argument u matka tek fuqia për të goditur drejtorët e kryeministrisë apo të ministrisë infrastrukturës dhe për t'i mbajtur ata në burg me mas më të rëndë se sa duhet, dhe forca e zëvendës kryeministres qenka sa shumë mund të godasë në bashkinë e Tiranës dhe sa mund t'i mbajë ata në mënyrë të dhunshme në burg, qoftë edhe për te masës që u takon, thjesht për të treguar potencë politike. Mendoj që në qoftë se po ndodh ky skenar, është diçka shumë e keqe për shtetin, sepse i bie që prokuroria po përdoret nga dy
kundërshtar politik brenda Partisë Socialiste. Cili është skenari sipas teje që po ndodh? Nuk dim të themi cili është skenari, sepse jo. Ne kemi kapur drejtorët, i kemi në qeli ose në procedim, por nuk është i zaruar një gjykim për ta. E qartë, jo, flasim politikisht, a mund shkoj kjo të rion Veliaj dhe pasaj goditje e Veliaj shkaktoj një hemoragji të Rama, këtë po theme? Shiko, Partia Socialista... Për mendimin tim, që mbarova? Po, jo, pas Vokshit pasën, pas Vokshit, pas Zoti Vokshit. Mos të ndërprisja përta. Veliaj nuk i shkakton do një dëm të madhë Parti Socialista, dhe është gabuar kjo që thonë njërzit se po ndodhi hemoragji nga Veliaj, shkatrohet Partia Socialiste. Parti Socialiste i ka ikur Ilir Meta, i cili ishte kryeministër, dhe ishte shumë i fuqishëm, dhe në finale... Kur iku Ilir Meta ra nga pushteti? Po, ishte situatë të rënjës nga pushteti, jo, në Veliaj nuk ka kapacitetin Ilir Metës. Dakor, kjo është opinion, po nuk është ky thelbi i gjës, nuk ka lidhjet që mund t'i shkakton të Parti Socialiste një dëmë më shumë se 2%. Në kuptimin elektoral dhe në kuptimin e fuqisë politike. Pra nuk ka ndonjë Eron Veliaj. Kjo është një parti e cila edhe krerët e luftës nacional shqiptar i ka vrarë gjithë dhe ka vazhduar të jetë në pushtet. Pra ka vrarë me Meçeun, Kadrias Biun, Beqir Bandukun, jo, të gjithë komandantët. Me Mediu vrarë me tre pluma në kokë vetë. Vrarë me urdhër të partisë. Dhe në këtë kuptim, ata që shpresojnë se goditja e Eron Velis do të shkatërrojë Partinë Socialiste apo dhe Edi Rama e kanë shumë gabim. Edi Rama si Erdogani nuk ka pasardhës. Për mua po, Alice. Për mua kjo është e gjitha loja e Edi Ramës duke mbajtur dy oficerët e tij që në një anë është Erion Velia, nga ana tjetër është Belinda Balluku, duke i dhënë një herë më shumë afërmitet njëri, një herë më shumë afërmitet tjetrit, duke i vënë konkurrencë midis tyre dhe duke